Nisi si mos marveshje mes dy vëlezërve. Ajo më pas u bë sebep që 58 vjeçari J.P.G. të vras me armë zjarri vëllajin e tij 65 vjeçar H.P.G. në sapnisht të Rahovecit mbrëmje në shtunës. Konflikti që përfundoi me fatalitet mes vëllezërve, shtëpitë të cilëve janë pothuajse ngjitur me njëra tjetrën, dyshohet se ishte për shkaqe pronësie. Nga hetimet fillestare që kemi deri më tash, shkas i gjithë kësaj kishte qenë një mosmarrëveshje lidhur me pronësinë që kishin pas. Në vendin e ngjarjes është gjetur një armë që dyshohet se ishte përdorur në rastin. Arsye për këtë, televizioni merr vesh se ishin disa gjethe. E familia e viktimës që nuk deshi të flasë para kamerës e as nuk lejoj të gjiroj i shtëpia, tha se gjuajtja me armë ndodhi pas një zënke të momentit. Me gjitha të dy vëlezërit edhe më herët nuk ishin pasur raportet të mira në mes vete. Në një rast, kjo kishte ndodhur edhe shkaku i një parcele. Mos marveshje s'ken folë në mes veti, edhe me incitimin tim pakas, me qenë si ken pas respekt dyt për mua. Në rastin e nonës ju ka vdek më herët, s'ken hi e s'ken dal ati ma detale. Unë kam arrit aty në me qenë se edhe djemë të kënë gu edhe ndjeri që ka vdek aty në dëgjun aty në. Por diçka e til, nuk ishte vërejtur të këta edhe ditëve të fundit. Kënë najtë që të une që të porkën, që të une që pishinë, që të une kem najtë deri para për alë, nështë atë 10 ditë, 2 jave, bashkë kem najtë. I dyshuar i J.P.G., i cili jeton i vetëm, tashmë është arrestuar nga policia. Trupi i viktimës pas autopsisi është kthyer familjes pas dite, derisa varrimi do të bëhet të hënën.